أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، درس تكلمة تشبيقيمة كتاب التوحيد يكيمي برفندو ما آيات الحديثة أوتوري سيل بر تيتولن إليبرت كتاب التوحيد me cilat do të mësharu se çka do thot tauhid me njësu Allah subhanahu wa ta'ala me adhurim. Edhe kemi shpjegu gjitha ato ajete dhe hadithe apo fjallët se lefet sahabeve shokët pejgamberi sasom që autori ka sjell nën këtë titull. Pasaj autori të zakonit tina është në këtë liber që pas çdo teme me sjell njërë të përgjithshme çështjet që janë shtjellu në tem apo dobit që përfitohen për asoj teme. Shto që edhe në këtë tem autori ka sjell disa prej çështjeve që shtjellohen apo shqyrtohen në këtë temë edhe dobi që përfitojnë për kësaj. Prandaj ka thonë në fund fihi mesail, ton këtë temë shqyrtohen dhe shtjellohen disa çështje. El ula e para thot el hikmetu fi khalqil jinni wal ins. Kto shtjellohet urtësia në krijimin e gjinëve dhe njerëzve. Ton pse Allah subhanahu teala i krijoi gjinët dhe njerëzit? Për çfarë urtësie, për çfarë qëllimi, për çfarë synimi? E këtë autori do thotë e marrë pi fjallës Allah subhanahu teala ku thotë surën Dhariyat ajete 56 wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam kriju gjinë dhe njerëzit për asgjë tjetër, thotë Allah, veç se që të më adhurojnë mua. Pra urtësia e krijimit të gjinëve dhe njerëzve për çka që ka? Për çka Allah subhanahu teala ty të kapron këtë jetë me adhuru Allah subhanahu teala vetëm? Pra nuk i kapron njerëzit Allah subhanahu teala që mu kënaq me hangër me pi, u martu, mi përjetu kënjësit e këso jetë, pasaj me vdekë edhe kur gjë kërkur. Mirë bëj ka pru për synimin kryesor, qëllimin kryesor e që është, me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala, dë vetmin. E pasaj këtu tjera, gjitha hynë adhurimin e Allah subhanahu wa ta'ala, si kon ngrënja, pirja, martesa, e kështu më ratë. E dyta, thëtë autori, e thanje tu, enë l'ibadet tu hijet të uhid, li enë l'khusumet e fi. Dhe të adhurimi, ibadet e është vetë të uhidi. Po adhurimi Allah subhanahu wa taala është vetë tauhid, dhe kjo është çështja që autori mundohet me theksuar këtë temë. Donjë tauhid çka do thot? Tauhid është vetë ibadeti e adhurimi Allah subhanahu wa taala. Çka kuptohet kjo? Friksoj në kuptohet se adhurimi do thot bazohet edhe ndërtohet me tauhidin. Donjë çdo adhurim në cilën nuk ka tauhid, ai në esencë nuk është adhurim. Donjë qëllimi është nuk është adhurimi pranum te Allah subhanahu wa taala. Pastaj disa dietarëve të selefit, edhe pi sahabë, edhe pi ma vënë shumë, këta jetën ku thotë Allah subhanahu wa taala illa li ya'budun, i kam kriju veç se që të më adhurojnë mua, askën tjetër përveç meje, thonë illa li wahidun, qëllimi është që të më njësojnë mua me adhurim. Prandaj kjo është përputhet plotësisht me atë që ka dashur autori, do thotë me nxjerr përfundimin prej këtij ajeti. E që është se ibadet është vetë tauhidi, njësimi Allah subhanahu teala. Prandaj çdo ibadet, çdo adhurim i cili nuk ndërtohet me tauhid, nuk bazohet në tauhid, ai është i kot, nuk pranohet te Allah subhanahu teala. Në hadithin që transmeton Muslimi, hadithin kutsi, don pe Buhari transmeton pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pe Allahut, Allah subhanahu teala thot ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, qala Allahu teala, Allah i larsuar ka thon anna aghna shuraka ani shirk, un jam me i pavarur ne pe shirkut. Pa Allah subhanahu teala thot un jam i pavarur sovran, nuk kam nevojë me bua shirk dikush, do mua shushu dikon na udhurim. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri taraktuhu wa shirkahu, ai se le bani vepër, ai se le vepron ni pun e bani udhurim, edhe na te udhurim thot ma shushon dikon tjetër përveç me, thot e lo ato dhe shirkun e tina. Donë Allah subhanahu teala nuk e pranon këtë adhurim. Pra, adhurimi cili nuk është i bazum të uhid, ai në esens nuk është adhurim heq. Andaj të uhidi qka është, është adhurimi Allah subhanahu teala. Pra, me njësu Allah subhanahu teala me adhurim. Adhurim po thot, li enel khusumet e fi. Pse theme që adhurimi është vetë të uhidi? Pra, asyju se thot armiqësia është ba përkirit këti të uhidit. Pra, armiqësia mes pejgamberit sasëm edhe mes poplit tina, apo mes pejgamberën përgjithsi edhe popaj e tyne, ka qenë për shkak të uhidit. Pra ka qenë që edhe Kurejsht, do thot, e kanë adhuru Allahën,
Don kanë bota ofrat shabës, besallë jon fal, e kanë lutë Allah subhanahu wa taala, mirë po nuk e kanë bota sinqerisht këto për Allah, se kanë bota këtë adhurim të pastër për Allah subhanahu wa taala. Edhe nuk e kanë bota sipas formës, mënyrës të lëshuar që ka lëshuar Allah subhanahu wa taala. Mirë po e kanë bota shirk Allah subhanahu wa taala këtë adhurim. Prandaj ky adhurim i tyre është i barabartë me hiçin. Domthonë sikur mos më ekzistu fare. Pse ata nuk kanë ardhur me tauhid, se kanë lëshuar Allah subhanahu wa taala me tauhid. فعندما الله سبحانه وتعالى سورة توبة آيات 54 قال وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله وبرسوله فشكاك كرسو بساة نك يكن برانو صدقات لحوشة شيء كان بخير الله سبحانه وتعالى أشت ساة كان مهو الله نده پيغامرين تينا رات أت صدق شيء كان دون أت لموش نك كان دون سنشرشت پر الله سبحانه وتعالى مير بو يكن دون پر ديكان تيادر. Pasaj tore thot, e treta, që është ja tret, e thali tha, enë men lem je ti bihi, lem je abudil. Pra ndaj thot, a i cili nuk e vepran të uhidin, a i cili nuk e njësën Allah subhanët ala, nësens nuk e ka dhuru fare Allah subhanët ala. Pra për kuptoni, nëse një njeri e adhuron Allah subhanët ala, mi i bën shirk dikuj tjetër, ja shëshën dikuj tjetër përveç kërës Allah subhanët ala. Këtë dikush mundet me thonë që për adhuron Allah subhanët ala. Mirë po në sens, kjo nuk quhet fare adhurim. Pse ai nuk e ka bërë tauhid Allah subhanët ala, nuk e ka njësu Allah subhanët ala me adhurim. Kjo është qëllimi. Fefihi ma kohlihi. Për këtë në kuptim, ose në këtë do me thonë, ka nërë fjallë të Allah subhanët ala, në surën kafirun, ku për nga me sasam, Allah ka urnu me thonë, wa la entu ma abidune ma a'bud. Asë ju nuk e adhurone atë që adhuroj unë. Pra qëllimi është, që ju nuk e adhurone Allah subhanahu wa taala në atë mënyrën që adhuroj unë Allah subhanahu wa taala. Pse mushrikët na thamë kanë adhuruar Allahun, mirë po i kanë bërë shirk. Prandaj qëllimi i këtij ajeti është që ju nuk e adhurone Allahun në atë mënyrën, në formën që unë adhuroj, pra mënyrën e lëshuar, në cilën e ka lëshuar Allah subhanahu wa taala, që është me tauhid pastër, pa i bërë shirk Allah subhanahu wa taala. Në adhurim. Pra pejgamberi sa sa ka dashur më treguar se jo adhurimi juaj është i ndërtuar mbi shirk. Prandaj ajo është si mos më kanë fare ibadet. Si mos më adhuru hiç Allahun subhanahu wa taala. Arabi thot çështja katërt, që shtjellohet këto është el hikmetu fi irsali rusul. Urtësia e dërgimit të pejgamberëve. Pra për çfarë qëllim, për çfarë urtësi Allah subhanahu wa taala i ka dërguar pejgamberët. Allah më shëroft këtë ka marr fjalë ajetit, fjalët Allah subhanahu wa taala sura An-Nahl. Ajeti 36 ku thot walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sa të çdo umet, të çdo popull e kemi dërguar një pejgamber, një të dërguar. Çai kan thon ata, cili ka qenë misioni i tyre ose me çka i ka dërguar Allah subhanahu taala, an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Adhurojnë vetëm Allah subhanahu taala, e largojnë tagutit, largojnë tagutit. Po urtësia, cila qen ka? Pse i ka dërguar Allah subhanahu taala pejgamberët? Ka dërgu që më thirë njerës, më ju bëtë davet njerës me adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe më ju largu tagutave. Më ju largu tagutave. Ma bonë këra më shëru që është tagut. E kam i se, thët e pesa është, në rrisalet e ammet këllë umetin. Thët se shpalja e Allah subhanahu wa ta'ala. Pejgamberia, shpalja i ka përshit gjitha umetet. Onë nuk ka met umet, veç se ka shpalja Allah subhanahu wa ta'ala dhe i ka dërgu aty në pejgamber. E këtë autore ka marrë për fjallet Allah subhanët ala që e qeku maherët në surë An-Nahl, ku thëtë, ola këtë beathna fi kulli umetin rasula. Të gjdo me, thëtë Allah subhanët ala, këtë dërgun nga një pejgamber. Pasaj pejgamberi ka arën me shpallet Allah subhanët ala. E sëtë se në dine e nëmbia i wahid. E gjashtë të thëtë është se feja pejgamberi ka qenë një. Don pejgamber të Allah subhanët ala, pitë pari, dhejtë fundit, nuk kanë pas fej tjetër. Vetëm e një fej kanë ardhë. Pra ndaj gjithë pejgamberët kanë qenë musliman. Gjithë pejgamberët kanë qenë nështruar edhe që kanë adhuruar Allah subhanahu wa taala sërish, domun pa i bërë shirk. Kjo ka qenë feja gjithë pejgamberëve. Prandaj me këtë na duhet më ofsharu njerëzve se në shumë njerëz e kanë shkuptuar, kanë thonë feja islame është më e reja. Domun feja krishtere është më e vjetër, e hebraizmi është edhe më i vjetër. Jo. Domun gjithë pejgamberët nuk kanë ardhur me fe tjetër. Musa dhe Isa kanë ardhur me islam. Isa alayhis salam ka ardhur me islam, domun nuk ka pas fe tjetër që Allah subhanahu wa taala ka shpall përveç se islamit. Pra ajeti që se komarët pe Allah subhanahu wa taala thot
ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت تجدو امات كنا درغو كاني بيغامر سلت يون غاسون بوبلت فات ادورون الله ندو لارغوني طاغوت دونك شتو دونك جدو بيغامر ايغا بوست نيتن في دونك نيتن داوت نيتن سيرا شيا كادريتو بوبلت Pasaj në surën e Anbiya Allah subhanahu taala thot ajetin 25 wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Të çdo pejgamber që kemi dërguar para te o Muhammed sallallahu alaihi thot e kena dërguar me një edhe kena shpall atina thot çdo pejgamber kena shpall një të gjë. Ajo thot se un jam i vetmi që meritoj adhurimin për Allah subhanahu taala. Prandaj vetëm mua më adhuroni. Kjo ka që në feja gjithë së pejgamberve. Mirë po, këto nuk do të me këshkëpëtu, edhe kjo nuk e kundërshtar në fjallë, Allah subhanë të ala ku likullin gjallëna minkum shërëatën wa minhajja. Në surën ma e ajetin 48, Allah thot, gjdo poplë, gjdo mileti, gjdo meti, thot, ja kemi bo një, kemi caktu dispozitat veçanta, në shëriat, në dispozitat veçanta, edhe një drejtim caktum. Në qëllimi është në këtë ajet ato dispozitat në cilat ata e kanë adhuru Allah subhanahu wa taala, veprat në cilat ata e kanë adhuru Allah subhanahu wa taala. Këto do thotë kanë qenë ndryshme në bazë vendit edhe kohës, do të kanë ndryshuar në bazë vendit edhe kohës. Ose në bazë edhe vetë ummeteve, të cilët janë dërguar pejgamberët. Mirë po kur ardh, do thotë libri i fundit, shariati i fundit i ka anuluar abrogu gjitha shariatet e marrshme. Ma herët do thot pejgamberi i Allah s.a. u dërgu veçan për një popullë për një kohë. Mirë po pejgamberi sa sëmë thot që pi gjëra me cilëm pjumë vequ onë, është se onë jëmë dërgu për këtë njerës edhe për gjitha korat. Do në derin ditë në kemit. Kështu që kjo nuk e kërështon atë që a tha ma lartë se feja Allah s.a. është një. Pra feja në cilën kanë thirë baza e fesë, origjina ose esenca e fesë është një, nuk ndryshon të gjithë pejgamberi. Mirë po ndryshojnë ato metodat, veprat, dispozitat me cilat ata e kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala në sura Shura thot: "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhun wal-ladhi uhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa." Dhe Allah subhanahu wa taala ju ka lirësuar juve prej fes atë me cilën i ka porositur Nuhin, atë me cilën do thotë ja këna po ta porositum ty o pejgamber, edhe atë me cilin ka porosit Ibrahimin, Musën edhe Isën. Dhe Allah subhanahu wa taala një feje ka liqësu, nuk ka liqësu feje tjera. Cële është kjo? En eqimu dine vë latë të ferruku fi. Po zbaton e fejnë Allah subhanahu wa taala, praktikon e fejnë Allah subhanahu wa taala dhe musu përqani rrësime. Tjeni unik rrët fejtë Allah subhanahu wa taala. E sabia, thot e shtata është el mesele të kebira. Thot është, pi gjitha këtyne qështjeve që kanë mushtjelu, thot, ose që shtjeluan këtë tem, thot kjo është më e madhja. Don kjo është më e rëndësishmja. E cila është ajo thot an ibadatu Allahi la tahsulu illa bil kufri bit taghut. Po se adhurimi Allah subhanahu wa taala nuk arrihet, nuk realizohet vetëm atëherë kur ti mohon tagutat. Don adhurimi Allah subhanahu wa taala, ibadeti Allah subhanahu wa taala apo tauhidi Allah subhanahu wa taala nuk mundesh me realizute, nuk mundesh me arrin ndryshe vetëm sa kur ti mohoj gjithë tagutat, ata që adhurohen vetëm Allah subhanahu wa taala. A thotë kjo është kuptimi i fjalës Allah subhanahu wa taala, ton ajetul kursi që e njohim gjithë ne, surën Bakara ajeti 256, mas ajetul kursis, ton që vjen famen yakfur bit tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Ai cili mohon tagutat, edhe beson Allahun. Allah subhanahu wa taala spori pardon, i mohu tagutat pastaj me besu Allah subhanahu wa taala vetëm. Thot ai është kufër lidhjen më të fortë. Kjo do të është argumenti që ai i cili adhuron Allahun subhanahu teala, mirë po nuk i mohon tagutat, ai nuk është muahid, ai se ka njësu Allahun subhanahu teala me adhurim. Ai nuk e ka realizuar tauhidin e Allahut subhanahu teala. Por këtë do të thotë se kjo është mesela më e madhe. Pse? Se shumë prej muslimanëve nuk e din këtë. Janë ignorantë rreth kësaj. Mendojnë që mjafton njeriu me besu Allahun, edhe me thonë që po adhuroj Allahun, mirë po nuk i mohojnë tagutat, nuk e mohojnë atë që adhurohet vetë Allahut subhanahu teala. E me këtë nuk realizohet imani, nuk realizohet tauhidi i Allah subhanahu wa taala. Këto duhet me tërheq vërejtin për një gjë. Ajo është që nuk lejohet, do thot me qujt apo me mërtu me shirk edhe me kufr apo me mallkim
ai i cili vepron diçka prej kësajna që e tha më herët. Po ai i cili mendon që mjafton vetëm me apru Allahun subhanahu teala apo me besu Allahun edhe nëse nuk i mohon tagutët. Por arsye se vendimi apo gjykimi për këtë edhe për çështje të tjera që janë të kësaj natyre, ka shkaqe edhe ka pengesa. Ka shkaqe që duhet më plotësu, edhe ka pengesa ose ka kushte që duhet më plotësu, edhe ka pengesa që duhet më largu. Prandaj pejgamberi sa më ka thujt ai i cili e han kamotën, e ka thujt mallkum. Mirë, pra nuk na lejohet neve që çdo kënd i cili merr kamot më thonë është i mallkum. Pse? Se do të ai kënd ndonjë pengesë në cilën neve nuk na lejohet me thujt se ai po e bën këto. Donë ose kënd ndonjë paqartësi. Onë formën e kamotës mënon që është e lejuar. E kështu më thonë, ose ende nuk i ka arrit argumenti që më marr kamot është e ndaluar. Prandaj nuk na lejohet neve aty na mi thonë që te do thot i mallkuar, melun, i mallkuar. Gjithashtu ai i cili bën shirk. Nuk e lëshojnë ana fjalën, do thot në mënyrë të pakufizuar, do më thonë që ai është kushdo që bën shirk, ai veç se ka bën shirk. Derisa të kuptojnë atë argument është ngrit ndaj tina. Domthonë ai e ka kuptuar argumentin. Mirë po kono se që ai nuk e kupton argumentin. Apo e dëgjon argumentin miku, po e keq interpreton apo e ka keq kuptu pse? Ata hoxhallorët në thojza tina, dietarët e tina, ja kanë keq interpretuar tina. Allaj menon që kjo është Allah subhanahu wa taala, kjo është islami. Prandaj, njëjtë është edhe për cilësit apo atributet që janë të lavdruara në islam. Për shembull, pejgamberi sa som ka thonë, men sa ramadana imanu wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai cili agjeron ramazanin me iman të plot, edhe me shpres, ton duke logarish për linë Allah subhanahu wa taala, kanë më falë gjërat, mirë po ne nuk themi që gjithkush i cili vepron kështu, çdo kush i vepron kështu e merr këtë cilësi, këtë atribut që falë gjërat. E njëjta është do thotë edhe për të kundërtën, do të thonë për gjëra, për gjinohe apo edhe më keq, do thotë për shirk apo kufër ndaj Allahut subhanahu wa taala. Na nuk gjykojna për persona të veçantë, për ato gjykimet, vendimet, të cilat kanë të bëjnë me cilësi, me atributë, ne nuk i zbatojmë persona të veçantë. Derisa të realizohen, plotësohen kushtet edhe të largohen gjitha pengesat. Për shembull, pejgamberi sa sa ka thonë it takum me lajm. Largojuni atyre asaj që është e mallkuar. E qëllimi ka qenë që shkaron hadith, ai i cili kryen nevojën në vende publike. Po në ku aty ku nën hi apo në vende ku qëndrojnë njerëz. Kjo është, domethënë pejgamberi sa e ka thurë këtë vepër të mallkuar. Mirë po na, ai i cili vepron kështu nuk i thonë se është i mallkuar. Po pra si sa ndoshta nuk e ka dëgjuar këtë hadith pejgamberit sa sallam, ose nuk i thonë Allah të mallkoft nëse shumë të vepron kështu. Se ndoshta nuk e din, nuk e ka ngu kët, nuk s'ka niku për këtë hadith pejgamberit sa sallam. Kështu më radh. Prandaj ai i cili, për shkak se shumë një njerëz i cili është duke bë dua, duke u lut në varri, ne themi që kjo është shirk padyshim. Mirë po, nuk i thonë njeriu atë personin e veçantë që po shohim atë që ajo është mushrik, ka bosh shirk. Derisa do thotë t'ja bin, t'ja sjellim argumentin, të kupton ai mirë që vepra e tij është shirk, atëherë mundu me shujt mushrik. Po ndryshe jo. Edhe pse disa dietar thonë që ç'është është mendimi i Sheikh Uthaymin rahimullahu, mundu mi thonë që vepra e tij ose ajo është mushrik nga pamja jashtme. Po nga pamja jashtme e veprës së tij ose gjendjes së tij. Mirë po më marr amanat atë cilësin që është mushrik, i cili do thot ka dalë për fejtë Allah subhanahu teala, atëherë këto do të shtha më herët më plesu kushtet edhe më largu pengesë. E thamina, pasaj është dhe në autori, thot që është i atet është, të në taghut e amun fi kulli ma ubida min dunillah. Taghut është do që, është emër, term i përgjithshëm, i cili përshin çdo gjë që adhurohet me Allah subhanahu teala. Çdo gjë që adhurohet me Allah subhanahu teala, ajo është taghut. Ibn al-Qayyim rahimahullah e sjell një definicion në përkufizim shumë të mirë të tagutit. Fat annahu kullu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu min ma'budin aw madbu'in aw muta'. Çdo herë tagut është çdo herë që robi apo njeriu kalon tepron të i kalon kufit ndaj atij që adhuron apo ndaj atij që e pason apo ndaj atij që i bindet. Ndaj atij që adhuron që është janë idhujt, ose të kështjeder që adhurot, që janë objekte adhurimi mentalat, subhanatel.
Ta ja ti që pason dietari. Për shembull se në sa i thirrën që njerëz me të i kalu kufin në respektimin dhe madhrimin e tina, ai është takut. Ndaj ati që i bindet është udhëheqësi i shtetit. Ose udhëheqësi i shtetit e kështu me radhë. Nëse i tej kalon kufit, ai është takut. E tasja thotë e dyta është i'idhamu sha'nihi thalathati ayatin al-muhkamati fi surati al-an'am 'inda as-salaf. O selefi, ato tri ajete në surën Al-An'am që i kemi shpjegu, thotë të selefi kanë pas pozitë shumë të lartë. Edhe kanë qenë ajete muhkamat. Çfarë do thotë muhkamat? Të vendosura cilat nuk janë anulu kur deri në fund të islamit. E ato do thot vazhdojnë, ashtu të qëndrojnë deri në ditën e kiametit. Wa fiha 10 masail. Thot këto thot Allah subhanahu wa taala përmend 10 çështje. Do 10 çështje të cilat janë më të rëndësishme. Këto do të kam marrë fjalës të Ibrimesudit, i cili thot kemi mësuar ndërsa ne kalum من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم فليقرأ هذه الآية التي كأنها عليه خاتمه فليقرأ هذه الآية ابن مسعود قال ثون كوش دن مبا سجفر أمانيتي كالونو پيغامير صلى الله عليه وسلم وميتي تين تن أمانات سيكور مبا زبولينا پيغامير صلى الله عليه وسلم تنون چنو مرشو يتي لزوي كتو آيات أهبارة چه فلان مكتو أشت تنون چه الله سبحانه وتعالى اندالون بشيركوت الله سبحانه وتعالى dalon pe shirkut. E para, domethën pe çështjeve. Allah subhanahu wa taala edhe përmes gjuhës pejgamberit na kalon amanet është që ka ndalu pe shirkut. El-ashira thot edhjeta el-ayatul muhkamat fi surati al-Isra. Këto ashtu janë ajetet që janë muhkamat, domethën që nuk janë anulues, janë burgun surën Isra. Wa fiha 18 mas'alatan. Thot aty janë 18 çështje, 18 mesel. بدأ الله بقوله فت الله سبحانه وتعالى تتم ليت دون كميشوت ماريان تتلت دريتات او سيتشتيات شو الله سبحانه وتعالى كان باركون ايضا فتقارن الله سبحانه وتعالى رايتت بدنا سلات يون فيلون في سور نسرى وعيت نستترى والله سبحانه وتعالى فت وقضى ربك الا تعبد الا اياه زوت يد كاجيكو كابروف ان دمشي مستعذروني اسكن تيتر بروشتي او سيزر تيتر بروش الله سبحانه وتعالى اكتوان i pasaj Allah subhanahu taala i cek 18 çështje. Tuana thotë fillon me fjalët e tina la taj'al ma Allahi ilahan akhar taq'uda madhmuman makhdhula. Zbot zot tjetër kalluar tjetër me Allah subhanahu. Po kohas Allah subhanahu taala. Se nëse vepron kështu, ton ajeti këto ka ardhur taq'uda. Do të hyjësh në xhehenam, mirë po nëse përkthehet duke qenë se vjen, ti do të ulesh në xhehenam. Do thotë do të ulesh në xhehenam. Me dhmumen i pushtrum, i nënshmum, me khdhulen pandims, von kanë me ta kthy shpirën krejt tjert. Nëse ti bën të adhuruar tjetër për aq Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khatamaha, pra ai cili vepron kështu, ai nuk ka më arrit kur far khairi. Ai cili bën shirk Allah subhanahu wa ta'ala, ai do të jetë i nënshmum, do të jetë i pushtrum te Allah subhanahu wa ta'ala, do të jetë i pushtrum te miqtë e Allah, te dashurit e Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe do të jetë mahdhul, do t'ja kthejnë shpinën. Do të jetë pandës këtë dunja dhe në ahiret. Pastaj thot wa khatama ha këto 18 çështje Allah prap i përmbyll me tauhid. Allah subhanahu taala thot wala taj'al ma Allah ilahan akhara fatulqa fi jahannam malumun madhura. Edhe mos bë zot të adhuruar tjetër krahas Allah subhanahu taala pse se do të hedhësh në xhehenam. Do të hudhësh në xhehenam. I qortum do të hudhën gjehnem do të i qortum për tjerëm. Pasaj Allah subhanahu wa ta'ala për me të regu se qëfarën si e të madhe kanë këto 18 qështje i përmen këto do më që për i fillon me të uhid dhe për i përfundon me të uhid i përmbyll ato do thot ajeti është sur Isra ajeti 39 thot dhalika mimma auha ilajke rabbuke min el hikme. Thot, kjo është ajo që ta ka shpallë Allah subhanahu wa taala ty prej urtësisë. Do në gjithë shpallën Allah subhanahu wa taala përmbledhet edhe bazohet këto çështje që Allah subhanahu wa taala i cek këto, do të thotë fillon me tauhid dhe ndalon pi shirkut, edhe do thotë i përmbyll gjitha këto me tauhid dhe ndalon pi shirkut. El hadi 10 thot 11 çështja 11 është ajetu surit An-Nisa. Allati tusamma ayatul huququl ashra. Sa gjithashtu këtu shtjellohet dhe shirtohet ajeti i surës Nisa.
e cila ndryshe quhet edhe ajeti 10 të drejtave, 10 obligimeve, që e kanë obligim njerëzit mi kry ato. بدأها الله تعالى بقوله وعبد الله ولا تشركوا به شيئا. برابطة الله سبحانه وتعالى دريتن هاكن obligimin të parin që po e përmen e po fillon me to është adhuron Allahun edhe mos i bëni shirk atij asgjë. Adhuron Allahun edhe mos i bëni shirk atij asgjë. Pra e drejta më madhore është e drejta Allahut subhanahu wa taala. Sepse nëse ti kryen drejtat tjera që i kinda njerëzve edhe lën anash drejtën e Allah subhanahu taala, atëra tu nuk të bojnë dobi. Por këtë arsye Allah subhanahu taala gjithmonë e fillon me drejtën ndaj tij, hakun që e kem ndaj Allahut, obligimin që e kem ndaj Allahut subhanahu taala. Për këtë arsye Hakim ibn Huzam kur e ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi, thotë nëse një njeri ka dhënë sadaka shumë më herët kur u kon do në xhehenem mushrik, su kon musliman. Ka liru rob shumë. Do i ka liru njerëz për robris, për sklavris. Se ka mi ka mohë të fare fisnore. هل له من الأجر؟ هذا خامه باس شبلي الله سبحانه وتعالى. شاي كثوم بين أمرهم. أسلمت على ما أسلفت من الخير. وان حديث ترسمته عن بخاري عن مسلم. فات كهين إسلام. أخر دوثات أتمير شيء كبو ما خانش كبو ما هرد بوين تبي. الله توت لغاريتن شيء كبو ما هرد. كهين إسلام. الله توت مير شيء كبو كوست كفر شيء كون. الله توت لغاريتن باس بيس si të mira që i kërën gjatë islamat. Pro, kjo hadithi për nga mërë sason për nga të regon se aji cili nuk hynë islam, aji cili nuk banë musliman, aji nuk e më pasë problem të Allah subhanahu taala. Sa do që bënë për të mira dhe ndër njerëzë, sa do që cilët mirë, apo do thot jo bënë mirë tjerëve. Pra, për i kësaj kuptojnë se gjitha drejtat, gjitha haqet, do bënë gjitha drejtat këthehen edhe nuk bënë dobi veç se nëse plasojnë hakun dhe Allah subhanahu taala. E thanje të ashra, thot e dëmlejt është, e të mbihu ala dhësijet e Rasulli lajnë dojë mautihi. Thot, tu tërhiqet vrejtja, për amanetin që pejgamberi sa osome kalon në momentet e vdekjes tina. Edhe pse në amanet e kemi shalu që, do më dhëmë këtë e ka thonë Ibn Mesudi, që ka thonë, që dhëmë më martë kush dëshiron me shqipë amanetin e pejgamberi sa osome, qëfar amanet i kalon pejgamberi sa osome, dhe, si, do më dhëmë amanet i cilë është i vëllosën pe tina, qëllimi edhe me këto fjalë të autorit, edhe me këto fjalë të Ibn Mesudit, nuk është që pejgamberi sa thon kalon amanet me goj, ose e ka shkruar dhe e ka volos ato. Don pejgamberi sa thon kështu nuk kalon amanet në realitet. Mirë po pejgamberi sa thon na kalon amanet që mu ka pas librit të Allah subhanahu wa taala dhe pas sunetit tina. Prandaj ai cili dëshiron me di çfarë amanet na kalon pejgamberi sa thon, atëherë le të lezoj lëjën Allah subhanahu wa taala, sidomos le të lezoj këto tri ajete që shka thoni Ibn Mesudi, në cilat përshihet e gjithë feja Allah subhanahu wa taala. Prandaj e cili kapet pas librit Allah subhanahu wa taala nuk ka me deviju, s'ka me humb kur rrugën e drejtë, gjithashtu mos sunetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse pejgamberi ka thonë rektu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati. Ja kom lënë juve atë që nëse kapni pasoj do të devijoni kur librin e Allahut dhe sunetin tim, librin e Allahut tim. E thali thotë ashra, meselja të rëmbet është ma'rifetu haqqillahi alejna. Do të njohim hakun e Allahut subhanahu taala që e ka ndaj nesh, të drejtën e Allahut subhanahu taala që e ka ndaj nesh, ose obligimin e Allahut subhanahu taala ndaj nesh. E kjo është së sharum deri tash, me adhuru Allahun subhanahu taala, mos mi bësh shirk atina. Me adhuru Allahun subhanahu taala, mos mi bësh shirk në këtë adhurim, mos më shoshu askën dhe atërë në aburimit tonë. Rabia të ashre, 14, ma'rifetu haqqi li ibadi alejhi idha eddu haqqahu. Me njoft hakun robërve ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, nëse ata e kryin këtë haq të Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse ata e kryin drejten Allah subhanahu wa ta'ala, kryin obligimin që ka ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, atër cilë është haku jo ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, thot është, që shkohë në jet e la ju adhibe me la ju shkebi i shëja. Allah nuk do të ndëshkoj në gjehnem aji cili nuk i bën shirk Allah subhanahu taala në adhurim. Dërsa aji cili bën shirk, ata e meriton dëshkimin edhe dënimin Allah subhanahu taala dhe futjen zjarë gjehnemit. El khamisatu ashara, 15, enë hadhihi el mes'ala la ya'rifuha aktharu sahaba. Thot këtë çështje, pra haku që është haku i Allah ndaj nesh, edhe haku ndaj Allah, thot këtë nuk e kanë njoft, nuk e kanë shumica e sahabeve.
Pse kështu? Se kemi saru më arë që prej amësëm me këtë qështë e ka vequ madhin radio alanhu. E ka vequ madhin dhe kretë sahabeve. Edhe u madhi ka lemru për këtë qështje do më thonë para vdekis tina të ethumen. Pra duke mos dasht që me ba me katë nëse më shef këtë dje cilin ja ka tregu për jamesës. Ka dasht me dalë prej me katit. Do në mos me më shef një dje që ja ka tregu për jamesës asëm me umet tina më spes. Pra ndaj shumica sahabe nuk e kanë ditë këta deri në fund. Po ka vdek, ka pas pisave që ka vdek edhe nuk e kanë ditë që pejgamberi sa sa më ka thon këtu fjalë. Prandaj Muadhi radiallahu anhu, Allah qoftë i ngrohtë për këtë, sikur e ka ditë se pe fjalët pejgamberi sa sa më ka kuptuar që nëse ja u tregon këtu fjalë njerëzve, atëherë ata mbështeten këtu fjalë edhe i lajnë veprat e mira, i lajnë ngarimin veprat e mira. E thonë Allah subhanahu teala derisa na nuk i bëjmë shirk Allah neve na pështon prej zjarë gjehnamit edhe nuk na fund zjarë gjehnamit. Pra ndaj edhe u madhe nuk e kam shef këto, dhe thonë mirë përgjithra, ose të pak u fizu me këtë dje. Mirë po e ka tregu këta në fund tjetës tina. Edhe pejgamberi sa thonë nuk ka dash që kjo dje, dhe thonë me kanë shehur për umetën e tina. Së kur të kishtë dash të pejgamberi sa thonë nuk i kishtë tregu fare. Mirë po pejgamberi sa thonë e ka tregu u madhe, edhe u madhe pasaj i ka tregu tjerë. E sa disu të ashera të gjashtu mëjtë është gjëvazu këtë mëni l'ilmi l'ilmasraha. Po të lejohet me fsheh dijen për një dobi. Lejohet me fsheh dijen për një dobi. Edhe pse kjo qështje të thotë nuk është njërë përgjithme, nuk do të kuptohet njërë përgjithme që lejohet me fsheh dijen për një dobi. Do të thotë njërë pa kufizume nuk lejohet kështo. Pra arsye se me fsheh dijen, do njërë për kufizume atëherë, kjo nuk, në sens nuk është dobi. Mirë po qarë qëllimi, do thotë për këtë, edhe pejgamberi sa osëm i ka tregu muadit, edhe nuk i kam shef, shu e sharu marat. Nuk i kam shef, pejgamberi sa osëm njërë pa kufizume, edhe pse dobija, do thotë ka egzistu, edhe të muadit, edhe të tjertë, do thotë edhe muadit dhe tjertë, do thotë pejgamberi sa osëm si kur të kishë dëshiru, që mos më ditë hish kjo dije, do thotë që ajë që njësan Allah, në të kanë shef, po pejgamberi sa prapë e ka tregu. Prandaj kjo parim që e ka sjell autori këtu është mirë përgjithshme. Mirë po lejohet me përkufizu ose me fsheh dijen në disa raste të veçanta apo nga disa njerëz. Me fsheh dijen nga disa njerëz. Jo nuk thejmë ne që lejohet me fsheh dijen për një dobi. Mirë po lejohet me fsheh dijen në disa raste të veçanta apo nga disa njerëz. Jo në mënyrë përgjithshme, jo në mënyrë pakufizueme. Pra pejgamberi sa sa me kam shef, të sahabe më po nuk e ka fshef prej muadhit radiallahu, edhe i ka thonë muadhit la tu beshirum fe yatakilu. Mos i përgëzon njerëzit me këtë hadith, me këto fjalë mëse se sa ata pastaj mbetet edhe i lajnë veprat e mira. E njëjtë është hadithi që transmetu Ebu Hurajra, që pejgamberi sa sa i ka thonë atij na direkt, do në hadithin është në tim, beshiri nase anna men qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala al-janna. Zonja se ai i cili thot la ilaha illallah sinqerisht pastër pe zemrës tina ka me hin xhenet. E nganjëherë do thot vet dobija ose interesi do thot kërkon që do të më vepru. E nganjëherë jo vetëm mos më thon po da ti e që e dina mos më vepru. Nëse kjo do thot ne arrim të kuptu do thot që dobija është me lan atë veprë mos më vepru. Një kjo ka ndodhur me vetë pejgamberi sa sa me i cili ka dasht, e ka pas njët, kër e ka shliru meten me rënu qabën, e pasaj me ndërtu qabën në të themelet që ka qenë kone Ibrahimit alisna. Mirë po, që shi ka thonë Aishës, ka pas fi, se nëse veprën kështo, atër, ata banorët e mekës kanë qenë tri për qabën. E thotë kjo mundet të thotë që mi fitnos ata, me thonë qysh pejgamberi sa sa me rënën qabën, nuk e ka kuptu që kjo është e lejume për dobi, si pejgamberi sa sa kalon qabën ashtu që është. Edhe sa të kësoj ditë, do thot qabja një pjesë e qajnë nuk është ndërtuar, janë vetëm themelet. E sabi ahtë ashera, thot e 17 është istihbabu bisharet il muslimi, bisharet il muslimi, bima i surruhu. Thot, këtë tim shqytohet dhe përshqytohet që është e pëlqyshme me përgëzu muslimanin me gjëra që e gëzojnë ato. Thot, mi marë mishde muslimanit me diçka që e gëzon ato. Thotë edhe kjo është për dobive më të mira që përfitohet për kësaj teme. Pra,
Muadhi tha pejgamberi sa më efela u beshiri nas. Me herë se ka ndëgju këtë thënjët për pejgamberi sa sa, me herë ka dasht ka thonë hajtë t'i marrë myrë dhe t'i përgëzoj njerës, t'i marrë si harish njerës dhe për këtë gjë ka të përgëzoj. Për kësaj përfitohet që është e pëlqyeshme nëse din një punë të mirë, do thotë mi përgëzu njerës dhe me shti atë gëzimin zemrën e njerës, muslimanve. E thamë në të ashra, thotë e 18 është e kofu min el itikali ala se ati rahmet. Dhe të këto shqirtohet rreziku dhe friga nëse njerës mështetën vetëm në atë mështiren e madhe dhe gjertë Allah subhanahu taala. Kjo është shumë rrezikshme. Prandaj edhe pejgamberi sa i ka thonë la tu beshir hum fe te kilu, mos i përgëzon njerëz se ata besa i mështetën mëshirën e Allah subhanahu taala. Ai se li mështetën mëshirën e Allah subhanahu taala, kjo i shkakton atina një dëm shumë të madh. E që është do thot sa e siguron vetëm për dëshmimin e tij. E njëjtë është e kundërt. Ai se li hum shpresën mëshirën e Allah subhanahu taala, kjo e largon njeriu për pendimet. Edhe mira për shmo për gjinoj që i ka bo. Se hëtë ja Allah, Allah subhanahu taala nuk më falë kur. Po bo gjinoj shumë. Edhe Allah nuk më falë më kur. Ashtë shumë gjinoj që i ka bo. Dhe në dhe kja dhe ajo në nënqmume. Edhe kja do thote është kaktar që më fund zemrën e një taj dëshprime dhe depresioni. Edhe më demoralizu. Dhe thote mësë me pas mëtë, mësë pas rëjtë që më shire në Allah subhanahu taala. Por këtë anësë ima Muhammed Ibrahim Allah thot, jem të ghi e një punë të iran ila Allahi bejnë el kaufi var lëgja. Dhe të muslimoni dohet në të rukëtimin drejtë Allah subhanahu taala tjetë me shpresës edhe frikës. Ose me frikës edhe shpresës. Fe ejuhuma ghallabe heleke sahibahu. Fe ejuhuma ghallabe heleke sahibahu. Cila për këtyne dy qështjeve, anon ma shumë, të me shpatu të nërë në sahibahu. Se ti anon ma shumë ka shpresa ose anon ma shumë ka frika dhe Allah subhanahu taala, atë ki me koni shkatrum. Pra ndaj duhet me jes mënyrë të balancume mes frikës edhe shpresës. A i cili do thot anon ma shumë ka frika, atër kjo nga shpresa mëshiren Allah subhanahu taala, mëshiren e madhët Allah subhanahu taala, atër kjo e dërgon ato, po e qon ato në siguri prej ndëshkimit Allah. Thot Allah subhanahu taala, nuk më ndëshku mu kur, sa do gjinohet që i baj Allah subhanahu taala, së më ndëshkon mu. Edhe kundërta, ai i cili do thotë jep përparësi ose anon më shumë nga frika, atër kjo e qon ato që me hub shpresën, edhe atë do të shpresën mëshirën Allah subhanahu taala dhe që Allah ja fal atin. Disa dietare ka thënë se njeriu është smut, do ne ka gjetur një smundje, atër jep përparësi më shumë shpresës. E kur është mirë, do thotë kur është shëndosh, s'ka fare probleme, thotë jep përparësi më shumë frikës. Këta kanë logaritë ata këtë balansimin e frikës edhe shpresës. Disa tjerë kanë thonë, nëse shikon në mëshirën e madhe të Allah subhanahu taala dhe mirësitë e tina të shumta që ja ka dhënë atina, do thotë personit, atëherë thotë këtu do të mëllon përparësi më shumë shpresën. Mirë, po nëse shikon veprat e tina, do thotë punët edhe veprat që i kryen këtu, atëherë do thotë do të mëllon përparësi më shumë apo më anu më shumë nga frika ndaj Allah subhanahu taala. Mënyrë që me realizu pendimin për gjënohat që i bën. Këta dietar argumentojnë me ajetin surën Mu'minun, do në ajetin 60 ku Allah subhanahu taala thot: "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila." Ata cilët dhajnë për asaj që kanë dhënë, mirë po zemrat e tyre janë gjithmonë frikë, gjithmonë kanë frikë. Don kanë frikë se mos nuk po ju pranohen ato sadakato, vepra të mira që i kanë bërë, për shkak që kanë qenë neglizhent në një punë apo kanë lënë diçka mangull. Don kjo është mendim shumë i qartë të shehut Themin rahimullah, thotë mendim shumë i mirë. Disa tjerë kanë thënë që kur i vepron ato punë të mira, do të kryen adhurime ndaj Allah subhanahu teala, i jep përparësi apo anon më shumë nga shpresa. E Allah subhanahu teala shpresa mshinë në Allah subhanahu teala. Pra që Allah kom ja pranuar këto punë të mira. Nuk do thotë kjo ndihmon që mos më rënë dëshpërim që është ta më ato se mos më demoralizu edhe më hub shpresën frikën, më hub shpresën mëshirën Allah subhanahu teala. Mirë po thot kur i bën, kur e bën ai gjëna ose don me bën ai gjëna, atëherë thotë ja përparësi frikës ndaj Allah subhanahu teala, që ajo do thot më ndal edhe me tregu që nuk bën me cenu ato ndalesat e Allah subhanahu teala, po kufit që i ka vendosur Allah subhanahu teala. Pra pejgamberi sa son muadhi thot e fela u beshirunas, aty përgëzoi njerëz, kjo është argument që si shla me amet, përgëzimi njerëzve, pa mi marë mish njerëzve, është dhe gjë nevojshme që kërkohet. Gjitha që është në edhe në qështjet kësoj dunjaje,
edhe çështjet e fesë. Është mirë me u marr mirë njerëz, i përgëzuar ata. Për këtë arsye, me laçet e kanë përgëzuar Ibrahimin alayhiselam. Edhe i kanë thonë wa basharuhu bi ghulamin alim. Në surën Dhariyat ajeti 28 thotë edhe kanë përgëzuar, i kanë marr mirë dhe Ibrahimit, që Allah më ia dhon një djalë i cili është i dishëm. E kjo është Ishaku alayhiselam. Gjithashtu pejgamberi sa ka përgëzuar familjen tina kur i ka lind djalit i tij Ibrahimi, edhe ka thonë ton hadithin që transmeton Muslim, wulida hiya laylata waladun samaytuhu bi ismi abi Ibrahim. Sonte ju ka marrë vesh, do mka lidh një djalë edhe ja kam lënë emrin e babës tim Ibrahimit alayhissalam. Po bëj sa ku merret ose përfitohet dobija që është mirë që njeriu muslimani ta thotë me fut atë gëzimin edhe lumturinë zemrën e vëllezërit tim musliman ose përmes fjalëve ose përmes veprave. Ose për mes fjallë, ose për mes vepra. Kështu do thot arrihet ai hajri i madh, edhe qetësia, rahatia në zemrat e besimtarëve dhe do thot ajo gjoksat e tyne, zemrat e tyne, rahaton edhe zgjerohen kur dëgjojnë thanja edhe mirësh dhe të mira. Prandaj, është mirë edhe është e pëlqyeshme që besimtari vazhdimisht me omarë mishte muslimane, vlazëve ti muslimane. Prej kësaj kuptohet edhe kundërta, që muslimani do të mërujt, mos me shti do thonë zemën e muslimanit, vllati musliman diçka pit keqe, të këqijave. Për këtë është transmetuar një hadith, mirë po hadithi është i dobët. Po dietarë thonë që kuptimi domethënia e tij është e saktë. E pranuar. Hadithi është pejgamberi sa thon: "La yuhaddithuni ahadun an ahadin bi shay'in, fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa aslim sadr." Thot askush prej jua mos të tregoj gjëra për dikon tjetër. Sepse thotë un kam çef me dalë për balë të kjo, do të për i shpijis, më taku me juve, me kalu kohë me juve, e duke qenë, do të ndrukë si jenë i pasë. Mos me pasë atë idenë, apo mendimin, apo mos me pasë mendin time që kjo filoni ka poshto, ka poshto. Apse kjo hadith është i domë, mirë po, do thot, kuptimet do më thonë e tina për esak. Pse, se kështu, do thot, kjo merët piparimet përgjesme i stislamit, a i cili në zemën e tina ka dishka për balën e tina, musliman, atër ai edhe pse do thot mundet mos i mirë me ty, ka raport mirë me ty, mirë po ti gjithmonë do thon zemra e tina ndjen diçka, nëse keni diçka për to, të tregu diçka për to, të ka tregu dikush diçka për to, zemrën tonë ndjen diçka, do thot nuk je rahat në raport ndaj tina. E ku nuk den asgjë për ato, edhe pse ai ndoshta ka me ato gabime, po ti gjithmonë do thot mundosh mos i mirë me to, ai sillet mirë me ty. Dhe kjo do thot është dy prova të mira. Prandaj do thot të këshilloj një tjetërin që mos me tregu një një tjetërit për gabimet apo të metat e tjetërit për vëzre tonë. Sese, ato zemrat edhe shpirët e largohen, dohen, para se mu largu trupët. Ta sfari fillon largimi i zemrave, pasa i fund largohen edhe trupët. Kjo është një meselje, ose këto e në qështje shumë precizë dhe të holla, që të tartë i kanë zerë prej kaj teme. Mirë po, autori vazhdojnë ndë thotë, vëtësje të ashara, e në nëndjeta është, kaullu lë mesulli amma la i alem, Allahu wa rasullu alem. Thotë, ajë cili nuk dinë, për kësoj, me përgjitohet se ajë cili nuk dinë qka, edhe pytët për qka, i lejohet me thonë, Allahu dhe i dërguar i tine e dinë mësë mirë. Pra, Muadhe Ali radiallahu anhu e ka thonë këto, edhe pejgamberi sa somë ja ka miratu, nuk e ka muhu, nuk e ka thonë mësë fuj kështu. Por edhe pse Muadhi këtu ka ardhë me shkojnë në dhe, do në me lidhë së në dhe. Allah dhe i dërguar i tina din mësë mirë. Të thot, pejgamberi sa somë nuk e ka muhu këto, nuk e ka thonë mësë fuj kështu që që i tha atina tjetërit, kur ka thonë, masha Allahu e shetë, qka ka doshtë Allah dhe qka do në te o pejgamberi. A i ka thonë e gjahë, a në bënë mu të barabart me Allah subhanat ala, po të me thonë, masha Allah, thumë e shetë, ka doshtë Allah, pasaj që ka do në ti. Tu nuk i ka thonë, pejgamberi së thonë, pse? Për arsye se, pejgamberi së thonë, ka pas për dijeve të fesë, ka pas për dijes të fesë, do në për njohërive, për informatave qështjeve të fesë, qa i pyturi, të në këtë ras madhe radi Allah, nuk e din, kësa i që i ka thonë këta Allah, dhe i dërguar i din më smirë. Në këtë dhe pejgamberi sa sëmë nuk jam më hukta. Pra pejgamberi sa sëmë ka pas dhije qëriatit, mirë po nuk ka pas dhije rrës qështjeve të kozmosit, apo rrës qështjeve që i ka paracaktu Allah subhanahu taala. Pra ndaj, nëse dikush thot, a lejohet me agjëru,
Bajramit, bajramit, jo, me agjeru në ditë bajramit, dy bajramat, ne i themi Allah dhe i dërguar i ti e dinë mas mirë, se s'kjo është i e fesë. A në pejgamberi sa ka pas dije për këto. A pejgamberi sa son, do thonë, ka qeni njëri u majtë dishu më rëtë fesë të pasët. Mirë bënë se dikush, thot, a ka mundësi që në këtë muj kam bërë shi, atër nuk thejmë këto që Allah dhe pejgamberi sa me dinë mas mirë. Sëse, pejgamberi sa nuk ka pas një hëri, s'ka pas një matë rëth qështjeve, do thonë, rëth meseleve të kozmos, të abo shkencave të kozmos. Apse kina sharun atë që kjo thënë jo kanë vetëm për kohën e sahabëve pejgamberis. Për kohën tonë e themi vetëm Allahu a'lam, Allah e dinë më së miri. Sëse pejgamberi sa më ka vdek, edhe ai më nuk përgjigjet. Eli ihshrun, thotë 20 është xhawaz takhsis e ba'd an-nas bil ilm dun ba'd. Thotë këto kuptohet që është e lejuar mi veçu disa njerëz me dije ndaj disa tjerëve. Pra pejgamberi sa sa e ka veçu Muadhin me dije cilën nuk ja ka treguar se Abu Bekrit, edhe pse ka qenë më i miri për sahabeve, asë Omerit, asë Uthmanit, asë Aliut. Pra lejohet, mi vequ disa njerëz me dije ndaj disa tjerëve. Sidomos, kur është rasti që nëse ti ja u tregon disa njerëz me disa çështje apo disa mesele të fesë, atëra i mundet më sprovu në fejnë e tina. Pra ndaj Ibn Mesudi, thot, inne ke len të hadithë kaumen bi hadithin la të bluhu hu ukulluhum, illa kene li badhin fitne. Tha, sahër që ti ju fol njerëz me fjalë, me mendjet e tyre, do të mundën me kuptu ato, s'mundën për cektu, s'mundën për cektu, ata thot, ka me kon fitne për disa prej tyre. Kurse Aliu radiallahu thot, hadithu nase bima i arifun, falju njerëzë me aqka ata e din, me aqka ata kuptojnë. Pra se cilit i flitet, me aqka është në gjendje me kuptu, ton ka mundësi me kuptu, dhe me logiku, dhe të thot me mendja tina me për cektu. El-Hadjet u ajshrun, thot e 21 është të vadu uhuli rukubil himari mal irdafi alej. Thot këto, në këtë temë shirtohet edhe përfitohet se ajo modestia që ka pas pejgamberi sa sa. Thot kur aj ka hypë bjigomar, thot bile për me tepër, për aj që ka hypë bjigomar, e ka omar dhe Muadhin radio Allahu e ka hypë bjigomar. E kjo të regon për modestin e pejgamberi sa sa, dhe pse e ka qenë njeriu me pozitën më të lartë, mirë po gjithë se ka qenë njeriu më modest. Pra i ka hyb në gomar, edhe pse ka mujt me zgjedh, çfarë do kafshë tjetër pikazhe më të mira me hyb. Gjithashtu ka marrë mbi gomar, e ka hyb edhe vetë Muadhin, radiallahu anhu. E kjo është në kundërshtim me atë që kanë vepruar ata të mbajt, kryetarët ose mbretërët e asaj kohe. Po ata kanë nuk e ka liu dikush tjetër me hyb në kalje apo në deve bashkë me to. E kjo tregon për atë modestinë e pejgamberit sa sa, dhe kjo nuk është mangësi për pejgamberin sa sa. Kjo nuk të thonë që do thonë pejgamberi sa ka pas mangësinë atë personalitetin e tina. Për arsye se sa më shumë që njëri është modest ndaj Allah subhanahu teala, aq më shumë Allah subhanahu teala e ngrit ato. Sa më shumë që ti të tregosh modest për hir të Allah subhanahu teala, aq më shumë Allah të ngrit ty. E thanja të volishrun thotë 22 është jawazu lirdaf ala dabati. Thotë këto fitohet që lejohet nëse i hipon mbi kofsh me vallë dikon tjetër së bashku me ty. Po kjo është nëse ajo kofsha e përballon me dy veta vitë ose tre. Përndryshe nëse nuk e përballon atë nuk lejohet. Po Islami tregon mëshirë edhe për kofsht, jo vetëm për njerëz. E thalithu wal ishrun thotë 23 është hayd mushani hadi al mas'ala. Thotë këtu shirtohet ajo se kjo meselë është do thotë shumë e rëndësishme. Kjo meselë, kjo çështje është shumë madhore. E do thotë meselja cila është ajo që ka thonë pejgamberi sa sam që e drejta Allahut mbi robët e tij është ata me adhuru Allah subhanahu teala dhe mos i bësh shirka tij. Kush e drejta robën ndaj Allah subhanahu teala se kryen këto është që Allah mos i ndeshkuat ata me punën e zjarrit në xhenemit. Po kjo tregon se sa e rëndësishme është kjo mesazh. Ku vetë do thotë Muadhi me se kanë dëgju këto, është gëzuar vetë dhe ka dashur mi përgëzu të tjerë. Kjo tregon rëndësinë edhe atë madhështinë e kësaj mesele. Edhe fundi thotë Rabja të valishrun me qështja 24 të fundi që përfitohet për i kajna, ose që shtjetohet këto është, fadhile të Muadhi ibn Jabel. Thot ajo vlerë e madhe Muadhi ibn Jabelit. Të regon se qëfar vlerët madhe ka pas Muadhi ibn Jabelit, ku pejamet të asam, e ka veshu Muadhi me këtë dijen ndaj këtë shokve tjerë të pejametës. Ndaj këtë sahabe ka veshu Muadhi, për tjetra është që pejamet të asam e ka marë Muadhi e ka hypë afer vetin nga marë. Kjo të regon se Muadhi do thot ka qenë një prej sahabe ma dishëm të pejamet të asam. Ka qenë një pisave ma dishëm të jam e samë dhe ka
ka qenë një episod më të vlefshëm të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këto përfundon edhe do thotë kjo tema e parë e që kanë qenë ajetet e hadithe që autori ka sjell për më tregu se çka është tauhidi. Pra libri tauhidit çka do të thonë tauhid. Pastaj autori në këtë libër sjell tema shumëta të lloj-llojshme që kanë bënë me tauhidin. Don që tregojnë detajet edhe çështjet do thotë ato hollësirat më të vogla që kanë të bëjnë me tauhidin, të thot me njëtimin Allah subhanahu wa taala më adhur. Edhe fillon me temën e parë që është babu fadli tauhidin wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Sot tema e cila tregon se cila është vlera e tauhidit, edhe cilat janë mëkatet e cilat shlyjnë tauhidin. Këtu inshallah do të vazhdojmë këtë temë, do edhe pasaj çështjet tjera do të vazhdojmë deri së tashme. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.